Lor 9 shkaktoi reagime të ndryshme me fustanin që zgjodhi për dasmën e vajzës së saj. Debati nuk ka nisur për shkak të ngjyrës së bardhë, por për shkak të fustanit të ulët me model lulesh. Ne nuk e dinim se veshja ime do të ngjallte një debat, por unë jam duke qeshur për këtë. Unë jam personi i fundit që prisni të bëhet viral. Unë as nuk postoj foto, tha David, pasi u shfaq në një video në Instagram me fustanin që ka veshur për një ditë rëndësishme. Duke gjykuar nga komentet, disa janë të kënaqur me dizajnin, ndërsa të tjerë mendojnë se nëna e nuses është veshur në mënyrë të papërshtatshme. Ajo po përpiqet të kaloj vajzën e saj. Nuk është dita e nënës, është dasma e vajzës së saj. Si mund ta linte vajza e saj të ndodhte kjo? Ajo pa dyshim donte të ishte në qendër të vëmendjes, janë disa prej komenteve. David dhe vajza e saj Amanda blen fustanin nusrije së bashku. Amanda jo vetëm e aprovon zgjedhjen e nënës së saj, por e konsideron veshjen perfekte. Më pëlqen ajo që ka veshur. Ajo duket manice, tha 26-vjeçaria.